Bleva i këtë maskën për flokë. Mos e rruni. Më ble shumë budalliqe. Jo, vazhdo ti, ti dhe ti këtu. Dhe ju më ndiku për një opinioni tjetër. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në një video tjetër këtu te kanali jem. Unë jam Elta dhe sot do të kena një video të re për juve. Sot është e shtune edhe vendos për me dalë me pi një kafe si fillim të tanë bashkë. Edhe... Po, po, ta po i marrim edhe këpucë të rozë. Edhe, po, kaq. Ma duhet për ai, për me vish. Ta po bëjmë një vlog veç ku flet Blojesa, se aq që gjatë ka me dal vlogu. Se s'ka me pas marre me i vlog aq shumë flet kë fëmi. Me keki. Dhe më tregoj e të sabahit. Ta pro? E ma. Dashuria sabahit, gjanat e makinës. Ka shumë sa ke ble për makina, s'mu s'ke ble tash 5 vjet bashkë. Kur unë të blej makinën, dhurat duket e njerës. Ne i la me fmit, dolme me fmit, tash te takume me mamin edhe ja dha me mamit, se pati qef edhe blej sa me ik. Tash te, ku po shkojmë tash? Së di mas në ku po shkojmë, por e shohim rrugë se ju tregojmë edhe juve ma vonë se ku po shkojmë. Nuk hin ma sa bajnë për babu e aksion kështu rraqesh me mu, se veç budalliqe kam ble sot. Do t'ju bëj një haul. S'kam ble shumë budalliqe. Jo, veç 10 euro, 10 euro këtu dhe kur hiç s'kam ble. Kështu, ha. Edhe i thash sa vajtë, nuk kam as ku me shku i thash në për dyqan, nuk kam qa blej kur gja. Nuk du të me ma besu këtë fjalë mu kur dalim. A është në ashtu? Ja që jam sa më mirë, jam shumë besus. Ufo! Me ta njave një ken punë. Ta njave një ken punë. Një fund javë, një fund javë, s'kërkoj me dal. Për me ble. Me gjuta në që kam vitu të javë. Po, plus që unë dal ta javën vetëm, po s'ka rëndësi, se unë babu e në aksion e kështu, unë nuk mund të ve se janë lërë, nuk kam makinë. Kur të bëj makinën teme, nuk del ma me harxhu në fund javë, se dhe i harxhoj gjatë javës. Aha, menoj atje për ty, menoj unë atje për ty. Që më ba? Kaq. Shte, kam faj unë, se s'kam makinë unë, jam gjëna. A jam gjëna unë që s'kam makinë? E kështu duhet me më shëtite me makinë tash. Mashtruse numër një. Mashtruse, mashtruse. I ka njerëz tash të shifna ma vonë, edhe po ju tregoj ma vonë. Ku futet ty ky posi njerëz, zot na ju kanë një lut njerëz të më po shoh zotën. I ka njerëz, shifna ma vonë, te shtëpia ju bëj një mini haul se që kam ble, edhe atje do jam shkoj la dizellonjën e sabahit. T'ju tregoj edhe budalliqe që bleva, masi erdha në shtëpi. Bleva i këtë maskën për flok, Pure Coconut Ultra Hydration Hidratant edhe ishte e mirë kështu, s'ishte ka super erë. Kjo bëhet me flok të lagta edhe e aplikon edhe rrin 3 minuta me ta, e man 3 minuta dhe bëhet. Këtë e bleva te aksioni. Te aksioni bleva edhe këtë për amëlsina. Bleva edhe këto budalliqet, këto vast, shumë bukura për verë, super. Edhe te BM kam ble këto gotat në formë lule shtrydhet me pi kafshe, me pi langjen të tash verës, kam ble dy copë, një për mu, një për Blojesën, atë marrë për këshillaqesh, një orë sa ishin të bleva edhe këtë për krepa, se ka tash sa kohë që motra jeme më kërkon krepa, por unë nuk kam për me ja bo këtë tepsin, jo. Këtë fëltere, nuk ka fëlteren për me ja bo, apo në që të tashe tiganin, për me ja bo, edhe që ishin edhe blemje tona, tash të shpejt e shpejt, t'i vej nëpër vene, edhe nëse kam ku me hap teshat, okej, nëse jo, atëherë ta shoh që po bajmë, sa s'ki se di. Na kena ardh në shpi tash edhe jam ndrru si që shifet, i kam kap këta flokt Por gjithsesi nuk ka gja, kam vu re që shumë shpesh në video del me flokë fsht Por ama duhet me fillu me e këtë ves për me i rregullu pak ma shumë flokë Por ama është kryti i një nanet me dy fmi kur i ka pushim që s'ka kohë Tashti, lajta e shpejt e shpejt, sonte kena me pas njerëz për darkë Masi është edhe finalja Big Brotherit, hajtë thamë po mbledhna të tanë me e pa Faktikisht ka nja një muj e sa që nuk e shohim ma Big Brotherin, por hajtë për qef Kush mendon që e fiton sonte? Sa që di ma në fije, kështu E, Lajta janë tu me ba dhe trileqe, dhe me ba provë me ba trileqe, jam të mërdhiti qikë, se di pse. Nese. Edhe... Sa shpejt flas mor njerëz, po. Që marrë me veti se që do të bëjmë me hangër e se që do të rregullojmë. Ika njerëz pa hup kohë. Ciao! A, i kam fëmijët hala te mami, pra ne jashtë ka qëtësi video ja gjana. Ika, shifna ma vonë. Kjo është edhe trileqa, për t'ju tregoj. Brumi ma sakt. është brumi, besoj që a pjek mirë. Do të la këtë mu ftof pak, edhe gjatë kohës që kjo ftofet, o po bëj qumshtat që duhet me ja hedh. Aj, kuku. Jena pak më mrapa, shumë më mrapa se që kur kam lanë me filmu, s'me mena se që kam filmu për të fundit. E, unë gjithmonë menoj që hajtë të po filmoj pak ma gjatë, kështu kur vi njerëzit të nejtë, kështu. Por ama kurrë nuk mundem me filmu se është një rrëmujë e papame. Se nga që fëmija janë hala të vegjël, lëvizin nëpër shtëpi, nuk rrinë një vend, me rahatu, me sistemu. E, jena tu e pa këtë Big Brother, me ju thënë drejtën, as i pikë emocionit së të mua. Jam tu e pa hajt sa me e pa. Këtë krejt pa lidhje, ma shumë se ja, dini ata portokallia ban disa festa kështu për vit të ri e kështu si ata mramjet. E, njashtu identik për menimin tem të haj me valle, me leshë me pëshesh. Ka, veç ka ba zhurmë një aty ma shumë kena folë na, se sa kam folë kena një ata. E, o, sa në kam i la, o, zot sa në kam i la. Ka kap krytje, veç të e menu nesër sa punën e kam. Doha, unë gjithmonë i la për nesër, por s'ka gja, sabah është pushim, gjysa të keqës, edhe atëherë Nadje të po qëna avash avash, edhe i la i sistemoj, për një orë sa ishtu i kry, sabah është në shtëpi, me vajza rrenë, kështu i në në rregull, po. Eqja, sa e mirë kish dalë, Super kish dalë trileqja. Blojsa ka fjeti tesh, shpresoj shumë që mos quan nesër Nadjes heret, se Blojsa ka fjet vonë, Medisi ka fjet heret, edhe ja kam frigën Medisit, ja kam i qik frigën Medisit, por durt nalt. Shofim. Unë edhe flokët e reja që më kanë dalë, edhe dukem si mos i paskoj flokët tash 3 vjet. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi nga dita tjetër. E, sot jam çu Nadje herët, kam çu fëmijën në shkollë. Tash të erdha në shtëpi, po bëj një kafe e pi shpejt e shpejt. Edhe atëherë Bëhem gati se kam një takim tek fizioterapistja edhe atëherë do me shku te një lokal që kam kohë që do me shku që ka maca atje. Ti pin kafen edhe aty vinë maca, rrinë maca e kështu. Kam kohë që do me shku, por ama me kunatën e me mamin nuk u ba me kohë ditë, edhe i thash, i thash më Kunat, a muna me shku se është vend i vogël edhe me karrocë nuk hin. Ditë që ajo ka në çerdhe vajzën nuk e kam unë. Veç një ditë hanën që e kina të dyja njësoj, ajo është myll. Edhe po, i thash, a muna me shku edhe tha po, tha se e marr po karrocë, ajo tash ka fillu hec, arrit. Edhe tha e marr po karrocë, tha dhe kështu tha shkojmë. Ma në fund shkojmë. Tash ti ta bëj një kafe shpejt e shpejt njerëz, më ka kap gripja të më fyti, të më djeg, më sakatoj fyti. S'di pse më lun dora herë shtrem të herë rrollu. Po, edhe kaq. Bëj kafen edhe flasim më vonë. Njerëz, sot për herë të parë kam me dalë me tuta në qytet. Kurrë nuk m'ka pëlqy vetja se si jam dukë në tuta ose në streqe. Ngaqë kam kenë shumë e dobët ma vogël edhe gjithmonë delshin këmbët shumë të holla edhe u duksha shumë keq, tanë më tallshin mo. Edhe pranaj tash më ka met si dhe traume, mund ta quajmë, ka met si traumë në krytin tem, që unë dukem keq me streqe dhe me tuta dhe mu kanë me më tall. Pranaj njerëz, një këshillë prej një vajze të 20 vjeçe që i tash sa ka dalë prej bullizmit si i thojnë, prej talljeve, kurrë asnjëherë mos tallni fëmijët tuj për shembull, ose mos ju thoni kurrë fëmijëve tuj o sa e dobt je, apo të merr era, o sa e dobt je, o kacille, që si s'të mirë kurgjo, as kët, e as o sa e shnosht je, mos ha ma anë Nuk ban njerëz, se i shkaktoni shumë probleme me ushqimin. Këtë gjë po ju jap si këshillë, besoj shumë e din, por gjithsesi kam qef që këtë gjë me e ni të tanë, me e thanë, edhe tanë vajzat e reja që më shifni, edhe që jeni një moshë adoleshence, mos i merrni për bazë, thjesht injoroni. Është gjëja më e mirë që mundeni me bë. Mu mundu me injoru. Mundeni me menu, kështu ju ka falë Zoti, kështu ju ka dhanë Zoti këtë dhe trupit, këtë dhe fytyrë. Dhe ju mu ndiku prej një opinioni tjetër. Deni po mos mu ndiku prej opinionit njerëzve. Merrni gjërat pozitive, rrethonu me njerëz pozitive tana. Unë ju them drejtën, unë e kam vujt shumë me këtë punën e dobt, e dobt, e dobt, e dobt. Edhe tash që shoh fotot, nuk kam qenë e dobt për moshën teme, për moshën kur je një atë moshë, nuk je e dobt njerëz. Thjesht truni i njerëzve logjikojnë, o e dobt, e dobt, e dobt, e dobt, e dobt. Gjithkush ka trupin e vet, gjithkujt ka me ndryshu trupi me kalimin e jetës, gjithkush ka fazat, një sidomos një femën ka fazat e saj në jetë, që të ndryshon trupi domosdoshmërisht. Prandaj, nuk ka lidhje, mos i nigjoni kurr, mos u bani si unë, që unë fjalën ma të vogël të njerëzve e kam marrë shumë personale. Hala dhe sot e kam këtë problem pak. Hala dhe sot ka herë një kom, ka herë them unë me taman ashtu. Mos shifni standardet e bukurisë që janë vu sot. Se me taman njerëz, askush nuk është njësoj. As edhe një lloj fytyret nuk është njësoj. As edhe një lloj trupit nuk është njësoj. Prandaj kurr mos u barazoni, mos shifni në Instagram. I ka që gjo menone, Instagrami është një dhe te në Instagram për shembull. A vën foto ku ti je lumtur ku ki ba diçka të bukur? Po, ashtu për shembull edhe unë, edhe dikush tjetër, edhe tjetri, edhe tjetri, vën foto në Instagram ku jena bukur, ku jena të lumtur, ku jena ashtu. Pse se na Unë besoj për shembull, unë nuk nuk ndaj kurrë mërzitë e mia ose hallet e mia me dikën, se them një e para punës nuk ka që i duhet askujt, se askush nuk është se po ta çon hallin me taman. Edhe e dyta punës, pse dikujt tjetër me i dhanë mërzi? Për shembull, unë kur hi në Instagram, unë e kam qef me pa gjana të bukura, me pa të jetë lumtur. Kështu marr edhe një lloj pozitivitetit. Pse tash ti unë duhet me hi në Instagram me pa, okej, nuk është problem se ndaj një diçka, që mund ta dish që gjithkush e ka lënë, por ju ta nkohan një njeri me pas një kontent veç të mërzitun. Asnjëherë, mos u bazoni në për Instagram, na, mos u bazoni në rrjetet sociale, tana këta gjanat. O, kjo bani këtë sot, kjo bani tjetra, atë, pse kjo i ka thojt, e, që kjo sa produktive është, që ashtu. Edhe mos i nini këto që thojnë, Te tanë kena 24 orëshin e njëjtë. Jo, askush nuk e ka 24 orëshin e njëjtë. Çon fëmijët në shkollë, shkon për vetin punë, vjen 6 sahati, merr fëmijët për shkollët, vjen në shtëpi, ju ka me rregullu diçka, ju është ne, ju i lavatriçe, ju hape, ju më dhe, ju mu, mu sistemu fëmijët për ne nisë në shkollë të Askush nuk e ka 24 orëshin e njëjtë, këtë gja harrone. Nuk e ka askush 24 orëshin e njëjtë. Unë nuk e kam të njëjtë për shembull me dikën tjetër. Prandaj njerëz, kur mos u bazoni, është normale me kenë të lodhun, është normale me kenë një për ta, sepse se janë pjesë e jetës. Ta normalizojmë këtë gjë, se nuk shkon kështu. Janë vu disa lloj standardesh që për mendimin tem janë tepër ta disa. Jo gjithkush për shembull ka mundësi me shku me vu thojt. Jo gjithkush për shembull ka mundësi me me shku mu regjistru në palestër. Mundesh me ba palestër edhe në shtëpi, 3-4 udhëtime një në vjet. Është gjë shumë normale. Nuk them se ata që i kanë mundësit, o, oh, si i kanë mundësit anë e këne. Jo, Thjesht du me ju shpjegu që askush nuk e ka jetën e njëjtë. Prandaj, mos u bazoni me jetën e tjerëve, mos u bazoni mos i merrni për bazë kurrë menimet, mos e rruni. Futini trunit publicitet. Mos e nini për tjerë, vazhdoni jetën tuj, vazhdoni qefin tuj, keni qef mu vesh, veshnu, keni me vesh diçka të shkurt, veshne, keni qef me vesh diçka të gjatë, veshne, doni mu mlu, mlonu, as mos i merrni për bazë komentet e tjerëve. Se është jeta juj në fund ditë, nuk është jeta e tyne. Ai ndoshta ta thot për inati ty, se ka një lloj, ka një lloj mllefit. Keni ca dush njerëz që ka mllef mren shpirt. Prandaj, mos u bazoni kurrë. Peace. Hajde tash të pi kafen, shifna më vonë. Pritni njerëz t'ju bëj një outfit check. Pa, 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 pa. Nice. Very nice. E di se kam pas da shishe të vogla me ujë, po si pas kam mo. Takimin, edhe erdha në shtëpi edhe i herë, se isha tu drill ftofti, tu drill ftofti. Kështu si po ndrohem, po ha diçka shpejt e shpejt, se më ka marrë uja. Edhe atëherë po dal. Tash t'i bëna disa makarona me hangër Edhe jam tu ul me hangër se marova tash Kam hangër edhe herë para se me dal Janë këta qimet e reja si më çmenën Edhe njerëz Sa herë i kapi flokët këtë lloj modelit Pak ma nelt e kështu Këto gjyshe e me pastra me që pa të thonë Që ki kapë ta flokë si dele Kur pa të pa me këta Edhe i pa të thonë Hajtë se si kapi ma Por faktikisht Kam një lloj rahatije kur i kapi ishtu me kapse. Po, ka gjithë ishta me tregu që jam tu hangër bukë, po vjen ora me shku me marrë fmit, edhe e një këtë kam këtë thatë, hund, por nuk du mu demoralizu, jepi edhe pak. Kam shumë oreks kisha hangër një fmi. Aq shumë oreks kam kisha hangër krejt një fmi. Nuk du banane, du një fmi. Nuk du banane, du një fmi me hangër. Fe qa, ke? Ha? Qa? Kam shumë oreks, du me hangër shumë. Mos ja. Edhe ti do me hangër? Unë kisha hangër një fmi. Amu. Edhe ti e kisha hangër një fmi? Kë fmi të hajmë? Medjes. Na kam më medjes. Diku këtu ka ardhur dhe fundi kësaj videos, shpresoj shumë që t'ju kenë pëlqy. Edhe si gjithmonë mos harroni me bë like dhe subscribe, edhe follow në Instagram, edhe bashkë shihemi te video tjetër.